Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë, po nisim edhe për sot emisionin Frontal Live. Kemi përgatitur shumë informacione, por fillimisht titujt kryesor. Ora në sekatësh në fundin e afatit për konfirmimin apo jo të këtë akuzës ndaj Thaçit dhe Veselit, juristët thonë se këtë akuza mund të jetë konfirmuar. Takon liderët e koalicionit thotë se nuk kanë folur për postën e presidentit, Ramush Ardinet për të shtatë tregon se çka u bisedua me Thaçin e Veselin dje. Një 17 vjeçar është vrarë me thikë në Gjilan, ngjarja ka ndodhur pas mesnatë, ende nuk ka të arrestuar. Vjedhja në Thesar, policia vazhdon hetimet, qeveria lut Kadri Shalen që t'i kthejë shtetit mbi 2 milion euro. Këta ishin vetëm titujt kryesor, por ne kemi përgatitur edhe shumë informacione tjera që janë pjesë e kësaj magazine informative, sikur që është edhe biseda në studio. Ju njoftojmë se në pjesën e dytë emisionit Frontal Live do ta zhvillojmë një bisedë me Milazim Krasniqin, profesorin universitar, me të cilin do të flasim për zhvillimet politike, prandaj ju ftoj të qëndroni me emisionin Frontal për të parë se çfarë kemi përgatitur. Ndërkohë emisionin për sot e nisim me një takim që ka ndodhur mes krerëve të partive politike që janë pjesë e koalicionit qeverisës. Një takim i tillë ka ndodhur brenda grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kadrivis pra Isa Mustafa, ka pritur Ramush Haradinajn dhe Fatmir Limajn. Është thënë që nuk është biseduar për presidentin, ndërkohë Ramush Haradinaj ka thënë se nuk do dalin nga qeveria dhe se qeveria dhe koalicioni është stabil. Partneret e koalicionit qeveritar u takuan këtë premte. Kësaj radhe ata u bën bash në zyret e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. E kreu i kësaj partii Isa Mustafa, pas përfundimit të takimit, tha se aty diskutuan për buxhet dhe rimëkëmbje ekonomike. Mirë po Mustafa para medjave foli edhe për çështjen e presidentit. E nga aty përmendi zgjedhjet si opsion. Të bëjmë përpjekje të gjejmë zgjidhjen, nëse gjejmë zgjidhje si zgjidhjet e vullnetshme, me cilat nuk pajtohemi vetëm ne si lider politik, por pajtohen edhe partitë tona, sepse nuk është çështja jo personale, atër shkojmë atutin, në qofse jo, gjithë ne jemi të përgatitur që të shkojmë zgjedhjen, në qofse dështojmë që ta zgjedhim presidentin në fatin që përcakton kushtet. Por si pas Mustafës, deri tani nuk ka ndonjë marrëveshje për emrin e presidentit. Për tani, asnjë kërkesë nuk e kam, as s'do ta kem përderisa mos të ketë ndonjë marrëveshje. Mustafa pak fjali tha edhe për takimin e Haradinajt me presidentin Hashim Thaçi e kreun e PDK-s Kadri Veselin. Nësa kom pa i takim, ka qenë takim i tyren në restoran, dhe unë kom shumë vështirë që ti komentoj takimet që bëhen në restoran mes njerëzve dhe që ka flitet në një tavolin në restoran. Me gjitha të, Mustafa u shpres se Haradinaj asnjëherë nuk e ka shtuar si kush çështjen e presidentit. E këtë pas takimit e konfirmoj edhe vetë Haradinaj, i cili u shpres se nuk do të largohen nga qeveria. Nuk jemi në këtë klim të dalësh e të hyresh, jemi në pun me përkra vetën vendin, në përdo situata që mund me qenë jo ashtë leta për vendin për shtetarët e vendit. Ky takim ndodhi një ditë pas takimit që Haradinaj kishte me Thaçin e Veselin. Ndërkohë para këtij takimi, lideri i Aleancës për Armërinë e Kosovës ka dhënë një intervistë për televizionin të shtatë, ku ka folur për pozitën e presidentit. Ramush Haradinaj, i cili po insiston të bëhet president, ka thënë se nëse nuk arrin që ta merë këtë pozitë, atëherë vendi do të shkojë në zgjidhje. Tanë që do të ndodhë mrekulli, po do tjetë një qeveria. Partia e ti në gushtë të këti viti shpalli kandidaturën e kreju të saj Ramush Haradinajt për president të Kosovës. Por takimi që një ditë më parë kishte me Thaçin dhe Veselin nuk i ka dhënë shumë siguri Haradinajt sa i mund të bëhet president. Në një intervistë për të shtatë, ish kryeministri ka thënë që janë në diskutim me partnerët për këtë punë. Tani kemi një diskutim, pra jemi në diskutim e shifër në zbashku, ne kemi dhonë një opcion, pra nuk e fshim që Aleanca ka dhonë propozimin e vetë, ka dhonë kandidaturën e vetë për president, i ka dhonë disa arsye që janë qëndrushme për këtë situatë. Mi po nëse kjo do tjetë vullnet politike gjithë, pra kine parashysh në situatë qëfarë pojën Kosova, nuk po bëhet jalë për një vend punë për dikon, ose një post veç
një situatë marrë që një përgjësie, po janë edhe procese, të cilat do të kërkojnë Cecilin. E nëse nuk gjindet një zgjidhje me Ramushin president, atër vendi si pas ti do të shkojnë në zgjidhje. Konfirmuan propozim akta kuzat, atëre vërtet duhet gjemë një formulë, ose të bim dakord së bashku për shku në zgjidhje gjithë ne, për gjitha forçat politike, apo edhe të zgjidhim presidentin, edhe bim dakord për një formulë qeverise. I shkri ministri Tutje nuk e mohon mundësinë e inkuadrimit të PDK-s në qeveri. Këtu tregon edhe vullnetin e vetëvendosjes për këtim. Në negocim eventual me PDK-n duhet me gjithë një formulë të pjesëmarrjes në qeverishet, parimet kryesisht janë të njohura, edhe të koalicionit paraprak që kemi, që është kuota, pra në bashkë numri deputetëve përgjegjësia. Situata është ndryshe tani, me bo me ndo me u konfirmu propozim akta kuzat, atër koha do hënë është problem, së kemi, pra, me këndë do të negociojmë nesër, nëse vetë vendoshe nuk është interesu, mëse që të kuti nuk ka interesu për të negociu, nëse leadership i PDK-s, të gjëmë ka vështirësi tjera, atër është ma fështirë me esër para, për këtë ashtu është më rëndësi që ato që mund kryen tani, për përgaditjet ndërsia dhe konsultat ndërsia ndodhin tani. Mëtej Haradina i tha se pre të hedhët poshtë akt akuza ndaj thaqit e veselit. Me këte në kupton që ne beshojmë me pafajsin e luftarëve të QK-s, e uhesve të QK-s, e njerëzve që i kam pri luftës. Prezumimi pafajsis është obligim për gjithë, pra pafajsia dhe risa së dëshmohë ndryshin nga i gjukat është obligim, asë kur s'ku zanë me konsideru se i e fajtorë ose ka fajsi, për shkak të dyshimeve ose të akuzave që si ka konfirmu një gjykat. Nërku kjo gjykat ka fat deri sante në orën 24, kur atër dhe qënohet fundi për konfirmimin ose jo të akt akuzës, ndaj presidentit e Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit e Partisë Demokratike të Kosovës, Zotit Veseli. Ndërku juristët kanë thënë për televizionet të shtatë se akt akuza mund të jetë konfirmuar. Në ora 24 bëhen 6 muaj prej se zyra prokurorit të specializuar ka dorëzuar akt akuz kundër Hashim Thaçit e Kadri Veselit. Këtë akt akuzues e ka dorëzuar në dhomat e specializuara. Ndërkohë gjykatë si procedurës paraprake bazuar në rregullorin e procedurës dhe provës këtë premte e ka fatin e fundit për të vendosur për fatin e kësaj akt akuze. Deri më tani nuk ka asnjë njoftim nga gjykata speciale për këtë çështje. Ndërkohë si pas avokatit Arianit Koci, nëse hudhët akt akuza ka për obligim që me një herë të njoftoj palët e përfshira. Në të kondur të mund të nënkuptohet që akt akuza është konfirmuar të pak të mpjesërisht. Se nuk kemi informacion, deri në 12 natës, atër është shajke se akt akuza pjesërisht është konfirmuar. Si pas Koci, gjykata e ka të drejten që të mos e bëj publik lajmin për konfirmim të akt akuzës. Ata mund edhe ta majnë të fshehur faktin se është konfirmuar akt akuza, deri në paraqitjen e parë e të akuzuarve. Një gjë e tillë kishte ndodhur edhe në rastin e Salim Mustafës, që është i akuzuari i parë nga zyra prokurorit të specializuar. Ish pjestari të UÇK-s bazuar në shkresat e lëndës, akt akuza i ishte konfirmuar në qershor, ndërsa nuk ishte bërë publike deri në momentin e arrestimit të tij. Ndërko akt akuzën e presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit e PDK-s Kadri Veseli ishte dorëzuar në prill, ndërsa për një gjë të tillë kishte njoftuar vetë zyra prokurorit të specializuar, derisa Hashim Thaçi ishte nisur për të shkuar në Washington në qershor të këtij viti. Emisioni frontale vazhdojmë me informacionet të tjera dhe flasim për vjedhjen e thesarit ku policia e Kosovës është duke i vazhduar hetimet. Ndërkohë, qeveria e Kosovës i ka shkruar letër personit dhe personave të cilët dyshohet se i kanë marrë këto para, i ka lutur që t'i kthejnë parat në buxhetin e shtetit. Kishim planifikuar ta rregullojnë rrugën Prizren-Preval. Por në projektin për rikonstruimin e kësaj rrugë që u nënshkrua në shtator vërejtën diçka të pazakont. Ministria Infrastrukturës, që është autoriteti kontraktues, pasi milionat e destinuara për këtë projekt po mungojnë. Kështu edhe u zbulua se 2 milion euro të planifikuara shkua në një kompani tjetër që nuk ishte asnjë lidhjen me projektin në fjalë. Një gjë të tillë konfirmoi vetë Ministri Infrastrukturës Arban Abrashi në një debat televiziv. Ndërkohë po zyrtarit të thesarit Labinot Gruda, që është në paraburgim, në arati janë ende babe birë prënar të kompanisë fiktive që mori 2 milion eurot.
E departamenti thesarit që është brenda Ministrisë e Financave të premten ju drejtua me një letër kërkes këtyre dy të dyshuarve. Kërkojmë që na afat prej 5 ditësh të ktheni shumën prej 2.077.995 euro në llogarinë e buxhetit të Republikës së Kosovës në Bankën Qendrore të Kosovës si pagese pa autorizuar. Sepse një letër e tillë ishte e domosdoshme, tregoi zëvendësdrejtoresha thesarit të Kosovës Medije Musliu. Pavarësisht nga shkakut dhe rrethanat e ndodhjes, ky është një transaksion i pa autorizuar, përkatësisht dalje e pa aprovuar e paras publike dhe pa asnjë paragjykim mbi procesin. Çdo herë kërkohet kthimi i tyre. Në shkresë është bërë me dije se proceset hetimore janë nisur dhe rasti është njoftuar organeve, por kjo shkresë duhet të ishte dërguar në aspektin procedural dhe ligjor. Ndërsa drejtori thesarit Ahmet Ismaili tha se vjedhja që ka ndodhur në institucionin që drejton është krejtësisht veprim individual. Ndërkohë të shtat ka dërguar pyetje në policinë e Kosovës dhe në prokurorinë themelore lidhur me dy të dyshuarit, por këta nuk dhanë detaje me arsyetimin se dëmton hetimet. Emisioni frontale vazhdoi me informacionet të tjera, por kësaj radhe nga Kosova shkoj në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Besoj që shumica nga ju keni përcjellur debatin që është realizuar mbrëmë mes dy kandidatëve pretendent për prezidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të lidhem tash direkt jo me kandidatët, por me Drilon Gashin, i cili është ekspert i së drejtës ndërkombëtare. Përshëndetje Drilon. Përshëndetje juve. Besoj që edhe ju e keni përcjell këtë debat, duke qenë se ju njëkohësisht jeton edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ju ka interesuar më shumë se neve. Si shkoi debati mbrëmë mes kandidatëve për president? Po, në përgjithësi është debat pak më i zakonshëm në kohën e presidentit Trump, ku kishte megjithatë një përshkrim të politikave që si nga presidenti Trump, si nga kandidati demokrat Biden. Do më thënë duke krahasuar këtë debatin me debatin e parë, kishte një shkëmbim të ideve, nuk kishte ndërhyrje të njëri tjetrit, dhe në përgjithësi kandidatët patën mundësi që të shprehen atë që çfarë duan për shëbat. Për presidentin Trump është thënë se edhe pse në këtë rast ka artikuluar shumë më shumë idetë e tij se sa në rastin e parë kur më tepër ndërhynte, në fakt është vlerësuar sa i ka thënë shumë të pavërteta në këtë debat në lidhje me politikat e ndryshme dhe në lidhje me përvojën e administratës së tij tashmë katërvjeçare. Zoti Biden pati rast që të artikuloj politikat e tij në disa pika në mënyrë të fuqishme. Megjithse në çështjen e energjisë tha një gjë për kishte një shkëmbim lidhur me zbulimin e naftës këtu në SBA, ku doli në shpërputhje me qëndrimin e tij të mëhershme, gjë që pastaj është përmend nga presidenti Trump. Por në përgjithësi kishte shkëmbim të ideve. Mendoj që zoti Biden shumë më mirë artikuloi politikat e tij, shumë u bazua shumë më shumë në fakte dhe të vërtetën. Dhe ishte më bindës, apo ishte fitues në bindjen time. Sondazhet disa po ja japin fitoren presidentit Trump, disa po ja japin kandidatit Biden, kështu që nuk është e sakt. Besoj që fakti që zoti Trump ka qenë shumë më i qetë këtë rast, për shumë kë që e mbështet atë, kjo do të shihet si një fitore nga ana e tij. Pse janë të rëndësishme, sepse diskutohet shumë për këto debate, mandje jemi kurështarë dhe ne nga Kosova, ti përcjellim këto debate. A përcaktojnë diçka për të ardhmen e kandidatëve, apo thjesht janë debate? Janë besoj ngjarjet ku shumica amerikanëve marrin vesh se për kë do të votojnë me trenator ose me ditën e zgjedhjeve në vite të tjera. Kështu që përcakton maherët, nuk përcakton maherët votuesi amerikan për shembull, mirë po i pret debatet e fundit, paraqitjet e fundit televizive për të përcaktuar. Tradicionalisht kisha thënë që po, shumica dërmuese njerëzve i presin këto debate për të parë tamam se cili është bindja e presidentit aktual dhe kundër kandidatit. Këtë vit ishte pak më ndryshe për shkak se është rekomanduar shumë votimi i hershëm dhe votimi me post, kështu që më shumë se sa vitet e tjera, në fakt njerëzit kanë vendosur para se të shikojnë këto debate, që ka dalën këtu, mirë po,
prapë edhe nëse kanë vendosur shumë, sidomos për të papërcaktuarit, këto debate janë kyçe që të vendosin se për kën janë, ata që janë ose të pavarur ose që nuk kanë vendosur ende se për këtë do ta mbështesin. Ndërkohë në këtë debat presidenti aktual Donald Trump siç duket ka qenë më i qetë mbasi ka mësuar nga gabimi i debatit të parë. Ashtu është, dhe më thonë nuk është vlerësu ajo si diçka pavarshme nga masa e gjërë, po as edhe nga mbështetësit e ti, baza e ti republikane, dhe shumë nga këshilltarët e ti, qoftë brenda administratës, qoftë partinë republikane, kanë bërë apel që ky të jetë shumë më i qetë në këtë debat, dhe ishte më i qetë, megjithse kur kemi parasysh luftën e Covidit, tha disa të pavërteta, kur kemi parasysh disa pika tjera, në fakt nuk arsytoi ndoshta arritjet që vërtet i ka bërë, po ka folë më shumë në teza politike dhe politizuese. Kështu që megjithëse ishte shumë i qetë dhe bëri një performancë ai vetë shumë mirë se sa rastin e parë, në fakt ende nuk ishte aq i drejtë për drejtë me popullin amerikan sa edhe sa do të kishte mund të jetë. A pritet këtë përballje tjetër apo kjo është e fundit deri në zgjedhje? Kjo është përballja e fundit deri në zgjedhje. Normalisht parashihen 3 debate, siç e dini, një është anuluar, pa kanë qenë vetëm 2 kësaj radhe. Dhe janë diskutuar kësaj radhe tema pak sa më të ndryshme se herën e fundit, domethënë është diskutuar pak më shumë për politikat e jashtme. Unë në fakt kisha edhe vëmendjen se nëse do të përmendet në ndonjë mënyrë apo jo Kosova apo Ballkani, meqense është përmend në fushatat më pashëm, por nuk është përmend, janë përmend më tepër marrëdhëniet e Amerikës me Rusinë dhe me Kinën, dhe të dy kandidatët kanë bërë akuza dhe kundër akuza se kush është më i afërt me Rusinë apo kush është më i afërt me Kinën, ku në fakt zoti Biden spikati se në disa raste zoti Trump nuk i ka tërhek vërejtjen zotit Putin në Rusi, si që kanë për prezidentit tjerë, duke aluduar atë që po thotë shumë kush këtu, që ka një marrëdhënie më afërt se sa ajo që flitet. Në anën tjetër, kishte shumë akuza kur u bë fjalë për politikën e jashtme për djalin e zotit Biden, Hunter Biden, mirë po gjitha mediat ose shumica medjave këtu kredibile po thonë që ato janë të gjitha akuzat pa verifikuara. Prandaj nuk është ndalur debati shumë këtu, por ka vazhduar në tema të ndryshme dhe janë diskutuar shumë tema, është diskutuar për racën në Amerikë, është diskutuar për ndryshimet klimatike, për udhëheqjen, ju është thënë në fund dy kandidatëve që të përmendin një pjesë nga fjalimet që ata do të parashohin që të japin si fitues i zgjedhjeve për ata që nuk i kanë mbështetur. Dhe të dytë dhanë një artikulim edhe këtu. Besoj zoti Biden doli pak në epërsi ku tha njerëzve që edhe pse unë jem kandidati demokrat për prezident, unë do të jem prezident amerikan, pa prezident të gjithëve. Zoti Trump, megjithëse nuk bëri një artikulim të keq këtu, nuk mendoj se ka bindur njerëz që nuk e mbështesin që ta mbështesin, por më tepër gjithmonë mundohet që ta aktivizoj bazën e tij apo përkrasit që të dalë në votime. Drilon, ndonë se nuk u përmend Kosova dhe shqiptarët në këtë debat, a janë përcaktuar shqiptarët që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a dihet kënd mund të votojnë ata? Po mund të them arsim anekdotalisht që po shihet se ka mbështetjen e të dyja kampën nga shqiptarë amerikanët këtu. Sidomos është folur shumë dhe është mirë që është folur shumë për shtetin Michigan, i cili do të jetë një shtet përcaktues për këtë zgjedhje me rreth 7 shtete tjera që shihen që do të jenë përcaktuese, por që ka mbështetje të dy kampet, unë besoj që më shumë fakt ka mbështetje për presidentin Trump. Ajo mund të jetë për shumë faktorë, edhe për faktorin që ai është presidenti aktual dhe normalisht të presidentët aktual që garojnë e gëzojnë një lloj përkraje pak më tepër. Mirë po, në të njëjtën kohë të dyja krahët e shqiptarëve amerikanëve kanë qenë aktive qoftë në fushatën e zotit Biden, qoftë në fushatën e zotit Trump, gjë që është pozitive dhe tregon që kushdo që të fitoj në nëntor, ata do të kenë një marrëdhënie me shqiptarët. Unë këtu po shpreh opinionin tim, që e kam thënë më herët që unë mendoj që
edhe për shqiptarët, po edhe për Amerikën është shumë mirë që të votohet zoti Biden, sepse edhe nëse nuk merret ai drejt për drejt me Kosovën dhe Ballkanin, stabiliteti dhe udhëheqësia që ai do të sjellë në SBA ka për ta ndihmuar Kosovën qoftë në formë të drejt për drejt, qoftë në formë jo të drejt për drejt. Briljana, të falenderoj shumë për këtë paraqitje dhe kontributin tuaj që dhatë në emisionin Frontal. Faleminderit ju për ftesën. Ndërkohë ne vazhdojmë emisionin Frontal me informacionet të tjera dhe flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në komunën e Gjilanit. Sot ka vdekur një 19 vjeçari, i cili në natë me herët është therur me thikë nga personat të cilët ende janë në kërkim. Por si duket, kjo ditë ka qenë e errët edhe për raste tjera, pasi edhe në Mitrovicë ka ndodhur një aksident, por gjatë ditës sot kemi 3 vdekje. Dita e premte doli të jetë e zez në Kosovë. Kjo pasi që tre të rinë humbon jetën në mënyra të ndryshme. Fillimisht në orët e para të kësaj të premteje një 20 vjeçar nga Mitrovica ka vdekur. Kjo pasi që shoferi i veturës në të cilën i njëjti ndodhej humbi drejtimin e automjetit dhe përfundoi jashtë rrugës. Ndërkohë që në vetur gjendeshin edhe tre persona të tjerë. Nga spitali rajonali Mitrovicës thamë për të shtatë që të njëjtit pasi që janë trajtuar janë liruar për në shtëpi. Ndërkohë një vet aksident që përfundoi me fatalitet ka ndodhur edhe në Vushtri. Këtu një 21 vjeçar pësoj lëndime të rënda trupore pasi u godit në një shtyllë të betonit. I riu pasi u dërgua në emergjencën e Vushtrisë u drejtua për në krye qytet. Ai ka vdekur në qendrën emergjente në Prishtinë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur edhe në komunën e Gjilanit, vetë se aty është vrar një 19 vjeçar. Në rrugën Gjon Sereqi në këtë qytet, i njëjti është lënduar me një mjet të mbret. 19 vjeçari u gjet nga policia e Kosovës në vendin e ngjarjes. Viktima është dërguar me urgjencë në spitalin rajonal në Gjilan, më pasaj është dërguar në ÇKUK në Prishtinë. Deri tani nuk ka të arrestuar për këtë rast. Kthejmë në studion e emisionit Frontal, laj kësaj radhe për të zhvilluar biseden me profesorin Bilazim Krasniq. Profesor, mirë se erdhe në studion e emisionit Frontal. Mirë se gjeta, faleminderit. Kam përvendur që të vlosim për zhvillimet politike, por fillimisht po e pyes sepse ka bërë buje pra lajmi për Bimli Krasniq që është shpjeguar nga COVID-19. Faleminderit për pyetjen ty dhe gjithë miqve tanë që na kanë ftuar, janë interesuar. Bimli është në gjendje stabile, shumë të mirë mund të themi. Normalisht po trajtohet me kujdesin që mjekët ja kanë palashtru, edhe momentalisht është mirë, është i disiplinuar, për dysha është shumë dinamik kështu një jetën, por kështu po zbaton në rregull edhe po shpresojnë më të mirën. Keni pas, ndoshta nuk keni takuar me Meblin, por do të thoj që me Meblin se taku, sigurisht ka një fol telefon garant për çdo ditë. Ka një muaj që nuk kemi taku për shkak se dhaj ka insistuar tan kohën që ne mos ta takojmë për shkak të aktiviteteve tina të shtuame në kuvend, në parti, në jetën publike. Kështu që jo, ka sigurisht një muaj edhe ky e keqja e kësaj pandemie është që edhe familjet në farë mënyrë na ka bën me pas mall një tjetrin, po por o e mishalla kalon edhe ma ne e kompenzojmë me një afërsi që në fakt edhe kjo pandemina ka të regu sa e rëndësishmë është familja, sa të rëndësishmë janë miqët edhe njerëzit që i duham, që vetëm kur nuk mujmë me i pa, kus mujmë me qenë me ta, e ndje mungesën e tyre dhe ndje malen për ta. Dhe bëni mirë, realisht që nuk keni takuar me Meblin, për shkak se rreziku i përhapjes së koronavirusit, ja shpatej për nuk përdu me thamë, për moshat pak ma djetra është pak ma vështirë. Sakt. Ne, që është e vërteta, unë kam pas një kujdes të shtuar gjatë tërkohës, se bile unë e kam nejtë në fshatë ma shumë. Gruja ime, Dibja, punon në klinikën anesteziologjisë. Ajo ka qenë direkt, si me thonë, involvume në ato stafet që merën me pacientët, por për fatë mirë ajo nuk ka pas probleme. Pastaj e pati një aksident, sepse e theu kombën edhe dy mujtë e fundit,
nuk ka qenë në punë, po shpesoj që shkon nga jave arshme. Pra, kena jetu me përpjekje për qenë kujdeshën maksimum, por po duket, më thonë, edhe membri ka qenë, më thonë të vërtetën shumë i kujdeshëm, tanë kohën, por ajo mënyrë e kontakteve dinamike si duket, dikon është të prekur me COVID, nuk dikon mund të mos të takosh dikon. Është taku me virusin. Por mbasë më shumë se sa membri ka qenë që të mungojnë, dhe më dhe fëmija membrit, mas shumë ti, ata që në gjysher, ata e din, ajo që mas shumë ti na mungën, janë ata, për normalisht tash ka një kompenzim edhe për këte, sepse zakonim zë folim zënat, i shikojmë fotografi kështu në telefon, edhe ata dhe fëmijët e tjerë një pat mbesat, por po thamë vërtet, kjo ka qenë një periudhë për gjithë neve e vështirë, dhe më thamë, me shumë privime, me shumë mungesa, me shumë mollë, por po thamë është një sfidë që besoj të gjithë duhet ta kalojmë dhe ajo që mesazhi im është që duhet ta kalojmë me shumë durim, edhe me rritjen pikërisht të ndërgjegjësimit për rëndësinë që kanë familja dhe njerëzit që i duam, ashtu që kur të jenë në situata normale të ruajmë edhe më shumë këto kontakte dhe afërsinë, sepse po thamë janë vlera që e japin kuptim edhe zbukurojnë jetën e se cilit njëri. Përmandë këtë mundësinë e komunikimit, prof, ju jeni shumë aktiv në rritë sociale në këto që zakonisht rinje e përdojnë ma shumë se së fokuzojnë me tha dë vjetërit për ju në këtë rast po. Qa të jam në dhe? Ku je? Të dë vjetërit. Se së fokuzojnë me tha? Po, na duke punu të rjetën, po thuj se gazetarë, syshi edhe ti, unë kam kuptuar rëndësinë e komunikimit, rëndësinë transmitimit të ideve dhe unë vazhdoj me të njëtin pasion me qenë, si me thonë, me usilë si gazetar, aqë ma te për që edhe duke qenë profesori gazetaris, pas taj mështin të grumë, edhe profesioni, edhe formimi akademik, dhe unë jam i bindë që kylle aktivizmi që ne amonsën teknologjia, ndihmën që njëzit me qenë matin formun, ndihmën me rritë edhe kohezioni social. Bëfësi edhe mënyra se jo gjithë kush dhe me përdojrë teknologjinë. Po, jo, unë e përdojrë edhe falë disa gjëra, mi ka pas pësu bubulina, vajzë e vogël, pas taj normalisht në në departament kena ekspertat të medjarë që është Albani, për shemëll, edhe të tjerët, kështë unë i kam pas mësu sa këta të rritë dhe pastaj jam aftësu për të ojë përdori edhe Instagramin edhe Twitterin edhe Facebookun edhe blogun dhe më thonë gjitha përthyse format e komunikin. Ka kemë e avancun se one në këtu se one për posë Facebookun dhe Instagramin dishka ma nalt. Ja, one i përdori të gjitha në format adekuate që shënë. Për shemë blogun e përdori mas shumë ti për ligjeratat me student, atje kam shumicën e libra universitar të ligjeratave të autorizume dhe gjitha student mundet me hynë në blog edhe mundet me shkarku edhe librat e mija dhe tekstet. Kështu që, dhe më thonë, ato e përdori ma shumë edhe për qashtje akademike, ndërsa Instagrami përdori pak si për qëllëm, për fotografi kur shkojnë pëshatë ose në preval. Këpo që e shumë, se përgëllëm di shka tjetër, po në gjatë, para se me galute, arsye pëse të kam thirë, se po të shumë shumë aktiv edhe në fshatë edhe në Brezovicë edhe sa pëmune është prof se për në kompleksan edhe neve studenta. Arsin, dita shumë e gjatë, nëse dim me enda ororin mirë, kje ka kohë të mjaftushme edhe për punë, edhe për arktim, edhe për pushim, edhe për zjarët që thuhet për vizitat njëzve, krejt problemi ynë është vetëm si ta zbulojmë që të sekretin për shfrytëzimin sa ma eficient të kohës. Për ndryshe dita është e gjatë, mund është me shku, unë në fshati jemi ka gjysore larkë për i Prishtinës, mund është me shku me nejtë 2-3 orë, me u këthuj, mund është me shku në preval gjatë ditës. Kosova në fakt është relativisht e vogël, ashtu që në gjithë pikë caj mund është me shku për një kohë gjatë. Unë i kam disa pika për shkojnë ma shumë. Edhe të fiziku juaj, pro, se do më në dogë është se një djallë i ri. Unë e kam një, si më thonë, eci relativisht shumë, sepse besoj që edhen unë nuk vëzit i vetur, kur njët s'kam vëzit vetur dhe nuk jam shofer fare,
ashtu që krejt e kompenzoj me hecje, edhe në për qytet shumica njerëz më shohin gjithmonë pothuajse në vrap, shkojnë në shkollë, në qytet gjithkund. Kështu edhe kem ka ndihmë në vrap në kuptimin e nxitimit. Ja, në vrap të kuptimin e nxitimit, sepse nëse lani takim për shembull te sfisi prej fakultetit, duhet me hec shpejt për me zonë. Bile në Prishtinë që është bëhë tash, shumë herë ma shpejt më ri më kom se me shku me taksi. Dhe kjo është njëra nga mënyrat që më thanë që është unë përpiqem me rujtë shëndetin, por mi gjitha ajo që duhet të arrujmë shëndetin me ndorë, të arrujmë disponimin, optimizmin, shpresën për jetë dhe kjo jashtëzakonisht shumë ndikon këtë ky vullneti për punë, dashunia ndaj familjes, ndaj njerëzve, puna për komunitetin. Kri këto e në vlera që në fund ditës e bëjnë njerën të njeti plëtsum edhe mund është me flajt pastaj dhe rahat. Se, po fletë për shumë aktivitet që realisht i bie që bie në kundërshtim edhe me moshën tuaj. Nuk e di, unë nuk e konsideroj moshën si diçka administrative. Mund është me pas në ideal të ri që duket si plak, dhe mund është me pa ekipata plesnë për Evropë që grahin bicikletave i kotë 85 vjetë, 90 vjetë, dhe janë pothuajse sportistë. Unë të dilën e kam ditë lindjen i bëjnë 65 vjetë. Të dilën, për më duket mas nesër. 65 vjetë? 65 vjetë. I bje që dilën dhe në pension? I bje që zyrtarisht dalë në pension me të dilën kërë është ditë pushimi. Dhe po më vika keqë që nëse këmë ditë para prakesht, ose po më vje keqë për departamentin nga zërisë që së më kam të regu që në basë... Pa. Kështë më në përgatit një shka për... Na kemi një regullore në universitet që profesorët kër dalin në pension vazhdojnë të punojnë si bashkëpunëtor, kështë që une vazhdoj me qenë, por normalisht, vazhdoj si profesor me majtë leksione, por pa pas detyra në kuptimin administrativën komandë dërheqin prej shefit, departamentit, prej këshillit me ko. Jo, këqardja thash, përpos asoj, po jo me gjatë, edhe pas pensioni mund të vazhdojnë të legjeroni, po këqardja është sepse se kam ditë one fillimisht, po edhe ata djemë departament që me përgatit diçka base për këtë mitlindje që përkone dhe me pensionimin. Unë më thonë drejten nuk, më thonë vërtë sinqerisht, nuk e konsideroj pensionim për shkak se të e qenë shkrimtar, të e qenë profesor. Unë mendoj që bile-bile nështa energji, nështa edhe këthjeltësin, nështa edhe aftësin e transmitimit të dijeve të përvojave, me thonë të vërtjetën ma shumë i kam sot se para 10 vjetëve, për arsysë se puna intelektuale nuk është pune muskujve, por është pune një, që me thonë, formimi që vjen me studimet gjata, kështë që unë nuk e logarisë vetën pensionist e pare, administrata bënë punën e vetë, por unë e kam plana fa gjate për punë në fushat qoftë letërsistër të studimeve, kam plana edhe për një 20 vjetë. Po, normalisht, është një fjallë, thotë, ne bojmë plane, zotë i merë vendime, vendimet e zotë i të nëspërzien, por planet e mija janë me vazhdu me të njëjtin intensitet, atë sali janë shëndeti. Por, realisht, profesor, do të pranoj që do të ishte dështim për mu si ish studenti juaj, por edhe për departamentin e gazetaris, që mos e shënonim ne këtë ditlindje të uaj, zotë e pastën që thash përkën edhe me pensionimin të uaj, pra ndaj, profesor, na kemë pregatit diçka për ju. Kushtje? Shikoja. Pitojnë, ur vdekja, unë dihman. Unë jëmë vlohi madhë, edhe milazim dhe këmë pasë edhe në zansë. Në atë kohë, unë këmë bërë në gjuhë Shqipe, dhe në atë kohë këmë pasë dikun, ka 200-300 libra, nuk e di sa këmë pasë ma shumë, edhe milazimi ka qenë i interesumë qysh si fmi, si ri, i patë lezuhë të gjithë librat. Ka qenë në zanë si dalumë, bilim e patëm formua dhe edhe gazetin e murit, fjale a shkruar, mandej edhe grupin letrar, që quaj, bile, propozimi ka qenë milazimit të quat grupin letrar e shkollës në infrashri, dhe ka qenë dzanës i shëmbullor, edhe me sildje, edhe me mësime, edhe kështu që në atë kohë në grupin letrar, edhe në gazetin e murit, ekspozëshëm poezit, të shkrimtarëve të ndryshëm, biografi të shkrimtarëve,
poeziteve që krijoheshin vet nxënësit. Dhe këtu Milazimi ka marr hapat e parë për letërsi, domethënë për me qenë një personalitet që sot e njerëve dhe shqiptarizmi si shkrimtar dhe si publicist. Milazimi ka qenë jashtëzakonisht i sjellshëm, po e ka ndoshtë dhe më të sanajt e vetë shumë, edhe moshatorë dishtë dhe më thunë, po edhe ato që i kanë qenë më të vjetër e më të ri. Ka qenë i hareshëm, ka qenë i urt, ka qenë i arqeshëm për të gjonë, dhe u kënë pas inspiruë, u kënë pas frimzuë shumë për Shqipërinë, edhe këj me një grupë, me një dytër shumë, vetë edhe këshin pas filluar me dalë me shumë Shqipëri. Aridi, kuna t'i kur kanë shku në malë ati, ka thonë, hajtë si unë ju qesë, jo të regoj rrugën aty në djemve, edhe ndërku hajtë shku në stacion policisë ati, dukun të Morina, ku i kun ku dalë, edhe i lajmërën polici, vinë polici, marën i qojnë ati, marën pyëtje, edhe i lëshojnë mirë, po ka qenë një gjukacë, një manë, jo, liman vërte, edhe aj, Limon Gashi, edhe i bje londa e mlazimit aty, po aj buri mirë, hurë, të sheqi fmi, pa sheri, pa djallëzun, edhe ja bon të mundshme, ja për njerën duket, 20 ditë burë, por ja bon të mundshme në pushimin dimror, një anarë ku ishën pushimin dimror, edhe kur erë në tregoj, tha, Allah, tha, kështu, në pushim kësi erë, nuk jo, tha, do të shkoj, tha, pak, tata burë, dhe ndaj atje. Nuk është këtë thjesht që të përshkruj raportin tim me babin, me qenë që përveç raport prej prindit me fëmijen, realisht me meritën e ti ka qenë dhe një raport që ka evolu pastaj edhe mes miqve, si mes njerëzve të cilët bisedojnë shumë hapur dhe lirshëm për gjitha çështjet. Për mu ka qenë dhe vazhdo në mbetet edhe njeriu që më ka këshillu dhe më këshillon më shumëti dhe mendimet e ti dhe këshillat e ti e kanë vlerën e pazavendësueshme dhe sot e kësaj dite edhe në të kaluarën kur do që unë kam pasur vendimet rëndësishme qofsh që janë ndërlidhur me shkollimin, me karrierën, me politikën e kështu me radhë dhe ajo që është tepër rëndësishme për mu pavarësisht edhe në rastet kur kemi mendime ndryshme, po që kemi pa gjërat ndryshe për njëri tjetrit, vlerësimet e ti dhe mendimet e ti kanë qenë për mu në shumë të në rasteve ato që ma kanë kriju një farë qartësie se nga duhet shkoja apo si duhet veproj. Kështu që vërtet është e jashtëzakonshme që kam pas mundësin që ta kemë këtë mbështetje dhe ta kemë këtë shtytje prej ti që edhe e ka forcu gjatë viteve dhe vetë besimin tim në gjitha gjërat që jam marë. Për me folë për babin, për me shprej falinderimin dhe mirë njohjen, besoj që më zhdash një jetë tanë edhe nuk e dia do të mjafton dhe. Unë gjithmonë prej që kom qene vogël, jo rallë herë kom thonë që e kom pas gjithmonë dhe vazhdoj të kem një lidhje shpirtërore shumë të veçantë me babin. Sepse nuk e di e kam përshtypjen që babi është i vetmi njeri që më njeh tamam, sepse edhe gjithmonë e kom thonë edhe po ta kem ndonjë breng apo ndonjë shqetësim apo problem, në moment që ja tregoj babit, më duket sikur ajo barma nuk ekziston, apo e kam përshtypjen që aq mirë më njeh sa që ende pa fillu me fol, ai e din saktësisht se si ndihem edhe çka kam më thonë. Kjo nuk ndodhë rasisht, është për faktin që me të vërtet babi edhe mami kanë qenë përgjatë gjithë rritjes dhe zhvillimit tonë prind shumë të dedikum, kanë dhënë maksimumin nga vetja dhe kjo është ndoshta falë edukimit të tyre të duhur dhe përkushtimit që gjithë shka kanë bërë me shumë dashuri, edhe unë, edhe Memlje dhe Bubulina, sot jemi formu në njerë cilët kemi dëshiru gjithmonë me qenë dhe shpresa jonë më e madhe është që urojmë që ti kemi bërë babin dhe mamin prind krenar. Me ndë vërtet, është shumë e jashtëzakonshme kur prindi, ashtu si që ka vepru babi gjatë gjithë kohës me ne, edhe mami natyrisht, na kam përkrah
në gjithë rrugtimin tonë, na kanë përkrah me indjeko andrat tona, me një besim të pashoq, dhe kjo është me të vërtetë e jashtëzakonshme për secilin fëmijë. Ne sot të tretë jemi edhe prind dhe gjithë që ka do të dëshiroja është që pikrisht këtë mënyrë të edukimit dhe të përkushtimit që kam pas gjithmonë prind tonë të vazhdojmë si trashëgimi edhe të fëmijet tonë sepse është gjëja më e bukur që mund të dhurojmë. Thjesht është krenaria cilën e ndjeji si vajza e Milazim Krasniqit është e pakrahasueshme me gjithë çka tjetër. Dhe përveç falënderimeve të pafundme që i kam për babin, për mënyrën se si na ka rrit, si na ka eduku, po ashtu është shumë e bukur kur fëmia ndihet krenar me emrin e prindit ti, sepse kudo që përmendet emri i babit, neve në zbardhët ftyra. Dhe kjo është më e bukura që gjithmonë kom vazhdu me përjetu dhe e di, jo me sigur që deri në fund tjetës kështu do tjetë. Besoj e kam pa mundur t'i gjej fjalet e dura për ta përshkru raportin dhe impaktin që babi e ka pas njëtën time, por do t'filloj duke shprej mirë njojen, falenderimin dhe krenarin që unë e ndjej për atë që ka i përfaqëson si njëri dhe për prindin e mrekullueshëm që ka qenë dhe është për ne të tranë. Babi gjithmonë ka pas cilësi themelore të udhëheqjes, përgjegjësisë, disiplinimit dhe dashurisë pa kusht. Ai ka pas rolin thelbësore formimit tim si njeri. Modestia, vlerat njerëzore dhe besimi në Zot janë cilësi cilat i kam trashëgëmi prej tij dhe cilat më udhëheqin edhe sot. Tash, kur edhe vet jam prind, e kuptoj edhe më mirë sakrificat e tij dhe të mamit që të kujdesen atë shumë për mua, memlin dhe të utën edhe në kora shumë të vështira. Urime të hinë në gjesh. Të dëshirojmë shëndet të mirë. Të dëshiroja në në qënë vjetë. Të duajmë shumë. Bora. Male. Vera. Më në masim ke pru. Nuk e më duhet që... Frimën Male. Që të bëjmë... Me lëtë, po, këta janë lëtë dhe gëzimit të emocionit. Këta janë lëtë, në pak gëzimit, po, se prita këtë gjahë. Përse për Mimlin, që ta nuk e pasë mundësimi me po e për që Mimlin o shumë mirë më shëndet, se pra me ka bo këtë gjerem, kështu që... Kjo është një maj mirë, që edhe më më dërë që ishte shumë mirë, ama arsem këto emocionet me fëmijit, me familin, janë... Se më thëmë shumë thella, bërojnë prej sfere cilë në fakt nuk më rrujnë me kontrolu, me racionalizu. Unë për një mënë kam që njëri me fatë dhe me ediben dhe me fëmijët dhe me besat, me një për gjithë familjen. Për një mënë jemi një familje që, sa dhe që jemi themelu si familjen ko shumë të vështirë, prej viteve të 80 ka qenë një të mërë me jetë unë Kosovë në kupim, asë më tepe që unë edhe në atë periud jo marë me aktivitete politike dhe kulturore, kështu që ka qenë sfidë primene ma dhe me balansu edhe për kushtimin për familjen edhe përgjithësit publike, por që kemi pas një fatë që më thëmë me kalu atë periud dhe me orë dheri këtu ku jemi, ku për një men, këta janë fëmi të sukses shumë, janë fëmi të jashtë zakon shumë, të edukum, të përkushtum. Kështë që kërë që meritat kërësori keni ju si prënd? Besoj që meritan matë më dho për krejtë këtë duhet jemi sincer t'i ka Edibja, sepse ajo është njeri ju që thjeshtë, më thonë, në kanë e gotit tonëve, përfshjë dhe mu, në kuptimin një përkushtimi sublim që është karakteristik absolute nonave shqiptare në mënyrën absolute, normalisht më hënë pastaj në krejt participujme edhe në burrat, por për thamë shtylla e familjeve shqiptare pa dyshim janë gratë, janë nonat të cilat thjeshtë kanë borën më të ronë në mbajtën e ekuilibrit në familje. Jashtë më të i për angazhimi e divës është kërë jo më shumë, këni qëndru lërë familje, se sa më randa përshka të aktivitetet të të qështë,
gazetar, po, viteve 90, pastaj, kur kam dal prej angazhimeve, mas lirimit, mas vitit, them, vitit 2000, ma ne më kam qenë shumë ma tepër i përkushtum edhe kom pas ko ma tepër me umar me familjen, por vitet, tham, pej 88-es, deri në vitin 2000, dhe më thonë, për i men, kam qenë në atë fushën e minumet politikës edhe të qasaj rezistence që ne kemi bo. Edhe që po, lartë familjes, por më shumë me shoqëri për shkak të aktivitetet tuaj që thatë... Po, absolutisht. Mirë, po normal, na kena gjithë... Se po të me do se kam tash që ka mëndojnë se ndoshta më shumë se sa familje më të fjosin... Me që pas më ka bo, që të më ka bo kërkërësit, e po tash, shikojnë. Më ka marrë me full prezidentin në Amerikë edhe për... Të vlosim një dhe tjetër sepse kemi se që ka të flasë. Faleminderit. I shumë se çfarë thojnë kolegët, profesorët, ligjëruesit të Universitetit të Prishtinës. Profesor Milezim Krasniqin e njo pëthuj se bi 35 vite. Milezimi pashtu është një personalitet veçantë në letra Shqipe, qoftë në fushën e poezis, më dështë që është një ndër poetet më të mirë të brezit vitet 80, atërështë për në letërsinë Shqipe, po ashtu edhe në fushën e studimeve, në fushën e publicistikës. Kontributit i veçantë është në themelimin e departamentit të dikastarisë, në fakultetin e filologjisë. Ka mësuar nga mendimet e tij dhe nga veprimet e tij. Ne miqtë që kemi qenë pandorë me Milazimin, dhe më thonë, kemi vërtet që ka të kujtojmë nga puna jone përbashkët. Milazimin gjithmonë e kam mbrojtë të vërtetë dhe të drejtëm, dhe me mendime dhe idejet e tij, natyrisht, të më thonë, ka qenë edhe një motivim për njëtë tjere, që ishim më të rrisë e ajë, së të mosu në Basreu, po dhe me Ibrahimin, të më thonë, në kemi qenë katër shokë, vërtet që gjithë një jemi konsultuar për shumë qërti që lidhen edhe me autoritetin, po edhe që lidhen, të më thonë, me procesit akademike, letrore të tjere, kemi utuar shumë bashkë në shumë ende, pa dyshim, unë mendoj se mbetet gjithë një poet. Lazimi dhe vallë është një poet, që për vëllimin të librat e parë, dhe vonë, i morë i grije, dete, libre, poezia dhe vdekja, me lazimi ka rritu të kryoj një individualitet kryus në letrat Shqipë. Këndaj, zdo qast, zdo moment kër flasim për jetë dhe vepër e ti, për të jetë një mishtë e ti më të ngusht, dhe krenovi për punën dhe kontributin e Milazim Krasnicit që ka dhemë për literësimin dhe kulturën shqiptare. Ka qenë diko në vitet 70, mesi i viteve 70, kur njëkosisht të dëshim, më thuja, bashkëmoshatar edhe botonim në revista dhe gazeta shkrime kryesisht letrare, në të parë. Ndërsa ma vonë, pastaj në thara që të kemi punë përbashkë në shumë aktivitete veprimtari, po, një është e vërtet që kam njohur më parë si emër se sa që kam njohur fizikisht. Departamentin e gazetarisë në Universitetin e Prishtinës faktikisht e ka ngritë në kam profesori Milazim. Kjo është një punë që është bërë me vite, ditë për ditë, me kolegë natyrisht po, bashkë me student, por rezultati është fantastik. Në shumicën e medjave në Kosovë, shumica e të punësurë janë student tanë. Dhe kjo tregon për punën e meshme vizionare që është bënë këtë drejtim. Ose fakti që profesori Milazimi ka mentorue tre kandidatë cilët i ka doktorue dhe tre tjeri ka në proces doktoratës, tregon që për 15 vjetë ajle mbrapa vetës 6 trashgjimtar akademik, tregon edhe për aspektin humanist se si aje ka po punën e vetë në fakultet dhe në procesin e edukimit. Me profën Milazim shësrohem 30 vjetë paktën dhe është një mik i mirë i cili të thuash asnjëherë nuk më ka zhgënjur. Kemi punuar bashkë edhe në për revista dhe gazeta. Herë ka qenë ai kryedaktori im, herë unë kryedaktori ti, por e di që jemi komplimentuar shumë mirë njëni me tjetërin dhe shumë e letë punohet me profesorin. Ne edhe sot vazhdojmë të jemi miq të jashtëzakonisht të mirë. Disa herë në ditë dëgjohemi në telefon dhe diskutojmë për çështje të ndryshme,
për artin dhe kulturën, normale ajo është një shkrimtar shumë i mirë, dramaturg i shkëlqyeshëm, po flasim edhe për rrethanën politike të cilën po e jetojmë, apo ndonjëherë edhe po e përjetojmë. Është një prej personazheve më komplete me cilin unë kam pas të bëj gjatë karrierës time, qoftë artistike, qoftë akademike. Profesor Milazem me njofta prej vitit 2005, në atë kohë unë u ktheva nga studimet e magistraturës dhe fillova punën si asistente e re në Universitetin e Prishtinës. Profesori i ka kontribu prurjes e njerëzve të rinë në departament, po jo edhe vetëm, por në gjithë Universitetin e Prishtinës. Gjendja aktuale në departamentin e gazetarisë dhe të gjitha rezultatet e departamentit janë padyshim të lidhura me emrin dhe angazhimin e profesor Krasniqit. E kam njohur shumë më përpara departamentit të gazetarisë dhe kam pas rastin të bashkëpunoj me të në projekte të ndryshme. Do ta veçoja sidomos erudicionin e tij të rrallë e të jashtëzakonshëm si një njeri i përkushtuar dhe shumë i zellshëm, i cili edhe në këtë rast në ditëlindjen e tij të 65 dëshmon vullnet, energji të jashtëzakonshme për punë dhe unë shpresoj ta kemi edhe gjatë si mbështetje të madhe për përgjegjësitë dhe detyrat që kemi ne në kuadër të departamentit. Gjatë viteve sa kam punuar në Universitetin e Prishtinës, kam pasur fatin që të kem si bashkëpunëtor akademik një njeri si profesor Milazimi. Këtë aspekt ka qenë partner i frytshëm, sepse me të gjithëherë ke mundur të diskutosh, të shtjerësh e të punosh tema të natyrave të ndryshme nga fusha akademike në të cilën ne ishim të angazhuar. Përveç tjerash, profa ka qenë edhe një udhëheqës ekipi shembullor. Neve, antarëve të ekipit, nga ka stimuluar gjithë, ka pasur një qasje integruese dhe konstruktive. Ka qenë i hapur nda ideve e ndërmarjeve të cilat kishin për qëllim çdoherë rrethuar mirëqenjen dhe suksesin e studentëve dhe përparimin e një institucioni të ri si që ishte Departamenti i Gazetarisë. Kam hasur rrallë dhe mërmalli dhe sot për një zyrë punët e tilë si e zyra e profesorit Milazem, e cila ishte e vogël, por gjithë një e kishte derën e hapur dhe mikpritja aty fillonte që nga dita e parë, dhe më thonë, me mirëmëngjesi ose mirëdita profesoresh, hajde e arsë si vera. Të një shumë gjatë dhe prej që të një, kam fjalet më të mira për ty, për veprën tënde intelektuale, për veprën tënde njerëzore dhe atë pedagogjike. Je inspirimi për ditëshëm edhe për kolegët, për studentët dhe për çështjet humanitare të cilat ti bën. Prandaj, duke të auruar ditëlindjen, të them, vazhdo të mbetesh i tillë, sepse për neve vazhdo të jesh mësim i mirë. Me profesorin Milazem Krasniqi, jemi mish dhe kolegë që 16 vite, dhe për gjithë kësa periudhe, më vlerësoj që është një intelektual i vërtet me vlera shumë të larta, për mbi gjitha është një njeri i mirë, një mik i mirë dhe një humanist i madhë. Për mua ka qenë nder dhe privilegj që për tri nivellet e studimeve ta kem një profesor të nderuar si që është profesori Milazim Krasniqi. Gjithashtu, ndihemi nderum që për më tepër se një dekadë kam qenë bashkëpunëtori i tij më i afërt në departamentin e gazetarisë. Profesori Milazim Krasniqi e mbaj mend që nga viti 2005 si student i gjeneratës së parë departamentit të gazetarisë. Në sallën 108 fakultetin filologjisë kishte tre shkumca dhe një dros nxehtë. Profesori na fliste për një departament i cili do të ishte dominant në tregun e punës. Nuk e kuptoj atëherë. Sot, mas 15 vitesh, e kuptoj saktësisht vizionin që profesori ka pas nga viti 2005 për ta zhvillu departamentin dhe për ta pru në nivellet më të larta të shkollimit universitar në fushën e gazetarisë. Është kënaqësi të punosh me profesorin Milazem. Mënyra se si e ndërton raportin, besimi dhe liria e veprimit që ta jep janë një yshtje më shumë për angazhim edhe më të madh në punë, në mësimdhënje dhe jo vetëm. Para disa ditësh takova profesorin Milazim te rruga B. Unë isha me vajzën time Reinën me karrocë. Kur e takova atë, vajza filloi të çante. Unë e mora Reinën në qafë, ndërkaq profesori Milazim e mori karrocën edhe ecëm rrugës B.
Pak më vonë e takuam shpresën e cila më preste ta merrte vajzën e vogël. Kur e takuam, gruan time, profesori Milazim i tha shpresës se apo e sheh që na profesorët asistentëve edhe fëmijët edhe karrocat ja u bajnë për jemi në shërbim të tyne me një faragoj. Këtë ngjarje po e tregoj më shumë për ta shpërfaq modestinë e profesorit Milazim, e cila ka përcjellë prej se unë e njoh. Në fakt, njohja edhe më të madhe kam pasur gjatë periudhës së karantinës edhe gjatë periudhës së mbylljes, kur për asnjë ditë nuk është ndalë në shtëpi. Prajshin këta profesor, kolegët me cilët bashkëpunani momentalisht. Kërës të shtakën pas vërë që të... Kjo ka qenë mënyra vetme për me të falendru pro për gjithat e qëfar këtë bërë, po flasë për këtë gjeneratën tash, mirë poj për kontributin tuaj që keni dhanë vazhdimisht për qështjen e Kosovës. Asim më spoj ty të falenderoj dhe të shtoqen. Profesor, kështu që falenderim të lëmë përfund nëse... Të shtoqen, përsa qështë përshkak se patarë një herë në një emision, edhe Beratin edhe Leoni Takova që aty, po kishte një 10 gazetarë që e në departamentit tonë, edhe Bona Hegare thash, ju duen në mena pagu akcione ne, sepse kena, si më thonë akcione mena. Vërtet, unë jam përsa që shti lumë tonë, me që thash familjen time, por edhe me krejt këtë familjet madhe që kemi ndërtu bashkaresht, me krejt këtë staf, veç mas departamentin e gazetarisë që vërtet është një departament model në Universitetin e Prishtinës. Dhe ju asisht, profesor, shumica studentve që kanë kryu fakultetin aty sot janë figura qendrore në përmedjet e Kosovës. Absolutisht po. Në për organizatat tjera, prandaj kemi përgatitur edhe kemi marrë edhe vlerësimet e tyre për profesor Milazim Krasniqin. Përshëndetje për ju në studio Arsim dhe përshëndetje për profesorin e nderuar Milazim Krasniqi. Po ndihem shumë mirë që sot do t'i them vetëm disa fjalë për profesorin e nderuar, me që jemi mësuar si shoqëri që gjithmonë në lojë i thurim vetëm atëherë kur njerëzit e mëdhenj nuk janë në mesin ton. Dhe sot jam e lumtur që pikërisht këto fjalë do t'i dëgjoj profesorin nga studentët e tij në studio ose në ditën kur ai po edhe po pensionohet dhe po egzon pensionimin e tij. Të flasësh për profesorin ose figurën e nderuar të profesorit Milazim Krasniqi, sigurisht që nuk është e lehtë, me që kalibri i tij flet shumë. Gjithë studentët sigurisht mendojnë njëjtë se është nder i madh të dëgjojmë ose të dëgjojmë të gjitha ligjëratat që profesori ka dhënë me ëndje para studentëve dhe ka dhënë përvoja të ndryshme jetësore të tij që i kanë kontribuar dhe i kontribuojnë gjithmonë gjeneratave të reja. Përveç aspektit intelektual të profesorit Milazim, unë që e kam shumuar edhe më shumë, ka qenë pikërisht, nëse mund të them, njerëzilloku i tij ose aspekti njerëzor. Unë vlerësimin më të madh kam për profesorin, jam shumë e lumtur pikërisht edhe për arsye se kam pasur fatin ta kem një profesor të tillë, ndërsa për pensionimin më vije keq që po pensionohet për një arsye, sepse më besoj, jam e bindur që profesori ka shumë për t'i dhënë gjeneratave të reja dhe ka energjinë dhe kapacitetin, mundësinë që ende të kontriboj shumë. Jo rol herë në ka rastis që me u taku me profën Milazim Krasniqi në obër të fakultetit dhe sarë që e kemi taku e ka pas një shpreje të famshme që nësë gjithë mund kemi bo edhe humor me të. Hajde një në shkullë, mës ma leni në shkullën, ecë një në shkullë me mësu në shkullë. Kjo ka një farë forme motivimi profës që se cili prej nesh me qenë sa ma ofër fakultetit në mënyrë që mi përfundu studimet dhe me pas sukses në karjerën tonë si studius të gazetarisë dhe po ashtu si praktikus të gazetarisë në media. Ka qenë pikrisht profesori Milazim i cili me kritikat, me komentet e tij të mira na ka bërë me dashur më shumë këtë profesion, i cili në shumë raste është ka pasur të themi komente nga më ndryshmet, njerëz të cilët kanë parë që i femër, kanë parë që i e bërnan, edhe komentet e tyre kryesisht kanë gjenë, okej, tash është koha me hek dorë për këti profesionit që është i fështirë, i e bërnan, është pak problem, sa në bjesh, sa në fushëm, sa në studio, gjej diçka më të letë. Dhe realisht ka qenë pikrish profesori Milazima i cili në një farë mënyre e ka kundërshtu shumë këtë, duke na bë me dashur sa më shumë profesionit tonë. Kujtoj në njërën prej takimeve që kemi pas,
ka qenë reportazhi për parkun e Blinojës. Profesorin Badoni komentë shumë të mirë, edhe mbaj me në shumë mirë që prej asaj dite unë kam vazhdu me i dashtë edhe më shumë reportazhet të cilat ja dedikojmë natyres dhe resurseve turistike që ka Kosova. Mun vje kezë vish për një gjë që studentët e ri nuk do të kenë mundësi që ta kenë profesor të marin mësime për i profesorit Milazem, sepse është definitivisht njëri për njerëzve më meritor për gazetarët, gazetarin që kemi në Kosovë. Kanë qenë pikërisht këshillat edhe komentet e ti pozitive, por edhe kritikat ato të cilat na kanë bërë këta që jemi, unë them, një numër të madh të gazetarëve në mediat në Kosovë. Jam në studio në emisionit Info10 në Kanal 10, ku e realizoj një nga emisionet e ditës në këtë emision. Pozitat e mija në përmedjat të ndryshme kanë një bazë të fuqishme studimet në fakultetin e gastarisë në Universitetin e Prishtinës, e meritor për këtë padyshim se është edhe profesori Milazem Krasniqi, i cili t'ja uroj përzemërsisht ditëlindjen. Urime profesor. Pra, profesor, nuk keni aksione veç televizionit të shtot, keni edhe media tjera në organizatet tjera. Vërtet është, në studentet tonë për një men janë konkurus në të gjitha mediat në Kosovë, dhe tash ma shumë për i tyne janë redaktor, janë redaktor për gjez, janë, dhe kjo jashtë zakonisht më gëzën, sepse e para punë, kjo ka ndihmu që ata tjera e zojnë ondrat e veta. Si që ke realizohet e tje ondre në tonde, sepse ata që studiojnë edhe që duen me bo gazetar, ata në fakt para kisht e kanë një ondër dhe e kërkojnë mënyrën si me realizu. Ashtu që departamenti jo në pastaj është shëndëru pikrisht në qatë të shpinë që jo ka mundësu realizimin e saj, sa dhe që është një treg i vështirë i punës, sa dhe që vendi jo në kalone për një tranzicion të vështirë, por ky sukses i këtyre gjerata mu për një me më bënë shumë të lumtë. Dhe ku kemi përgatitur urimet që i kanë studentat, por mes që... Atë kjo është bëfasi e fundi që kam planifiku, po mirë që erdhe në këtë moment, për shkak se i patëm edhe urim. Por se dhe që tjetë... I... Se o këm pasë bërë që ta më në kam zëjë drejtë. Faleminderit, shumë. Kur doni, profesorish... Dene që profa flokën kur dënë vetë. Po, si që ka thëmë në urimin tuaj... I... Faleminderit, amë më kanë, keni hotu totalisht. Profesorone, fillimisht falenderoj ty për gjithë shka që ke bo, nuk thash vetëm për gazetarët, për do gjeneratat që ke nëzirë, për gjithë shka që ke bo për qështjen kombëtare, qështjen e Kosovës. Me nduëm bashkë me Departamentin e Gazetarisë, me nduëm që si me për ditëlindjen të ndë gjatë të pestë për një dhuratë, kishtë opcionit të ndryshme dire të banesë, sa me të patë një ide që me bleni banesë profës. Nuk kanë në konstatim që nuk bojnë përshypje dhuratat, për këtë arsye vendosëm që më të bëjmë përshypje. Unë dashnia njëzve, afërsia njëzve është për mu pasuria më modhe që eksistën, si stashe familjes, e miqve, kolegve, gazetarëve, njëzve që një, kështë që ajo është definitivisht që kjo është pasuria më modhe, sepse që thaë për banesa. Dhet banesa me i posë, në mëromje kërë bëhet, takë shumë në një shtratë planiri dhe non tjerë mënën me të bëshë kështë që sështë punë banesa, sështë punë e një shërbimi që e krymë në shëqni e një, si me thënë, përpjekje që të ndikojmë që shëqnia tjetë ma humone, ma e mirë, ma e drejtë dhe kjo është sfida bë cilën në na balafaquemi edhe si gazetar, edhe si profesor, edhe si njerëz mbi gjithë. Kështu që definitivisht keni lënë pa tekst. Faleminderit shumë. Në këtë moment duke falendëruar edhe departamentin që ka dhënë kontribut, Albani nuk e posh. Albani sepse ai ka dhënë një kontribut, sidomos xhirimet i ka kryer të gjithë Albani, kështu që jeni falendëruar. Albani ka më të mirë udhëmin nga. Shikoj se nuk ata smitanë që më janë bëjt karrocën, fatoni. Fatoni ja kompon. Ne këtu po e përmendojmë këtë emision, ne kam shtypjet në veçantë ndonë se na vjen keq që ja u kujtuam kohën e pensionit, por si shtatë profesorisha profa plakët kur dënë vetë, jo kur i vjen moshë. Unë definitivisht ju falem dërë i krejtëve, definitivisht, dhe ju uroj shumë sukses edhe televizionit tu, edhe departamentit, edhe besoj që dhe t'jemi këtu edhe disa, asgjësa po. Gjatë. Po përmjullëm këtë emision me urimet pra që i patëm këtu për profimi, por edhe me urimet që janë përmbledhur në një blok pra të cilin kanë përgaditur thash departamenti gazetarisë në bashkëpunim me televizionin të shtatë. Dhe me këtë bëfasi për profet të urtën të të hamë tash, unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne dhe me emisionin frontal live, unë ju përshëndes duke lënë në shëqërit e emisionet tjera këtë në televizionit të shtatë. Si mikiti,
që sa do ka kriju vepra, dhe ka kriju disa prej veprave të mira, si në poezi, edhe në fushën e shkencës, ai të vazhdoj edhe ma tepër, edhe ma shumë të punoj dhe të na kriju ende vepra tjera. Urime, mikujem, inderuar, kolegë, profesor Milazim. Profesor, urime ditlindjen, profa plakët kur dënë vetë. Do t'i uroj nga zemra, shëndet e gjithë mirat në jetë, edhe për shumë e shumë ditlindje të tjera, bashkë me ne dhe familjen. Përshëndetje profesor inderuar, së pari urime për ditlindjen tënde, rrafgjat dhe i lumtur me familjen tënde, me studentët, me njerëzit të cilët i do. Profesorit Milazim Krasniqi i dëshiroj gratë pas shëndet, jetë të gjatë dhe vazhdim të aktivitetit të tij publik dhe akademik. Profesorit Milazim Krasniqi, s'pari uroj shëndet dhe shumë suksese në fushën e tij akademike dhe publike. Urime. Profesor, urime dhe shumë suksese tjera, jetë gjatë dhe shëndet. Profesorit i uroj shumë shëndet dhe paqim edhe për shumë vite mes nesh. Profesor, mos ndalsh asnjëherë dhe paq shëndet e gjithat mirat, urime ditë lindja. Po uroj që ky pensionim të jetë vetëm pensionim në letra, nëse mund të them për arsye se ai do të vazhdoj të kontriboj për shoqërinë, për gjenratat e reja, edhe më tutje, edhe nëse nuk është pjesë e universitetit. Profesor, i uroj shumë shëndet dhe po ashtu urime në këtë ditëlindje, të cilën shpresoj që do ta gëzoj me gjithë familjen e tij. Në krejt këtë punë, veç një gjopë më gëzojnë, që profesori ka me pas pak më shumë ko me ju kushtu letërsis, me ju kushtu librit, edhe kësisoj të tjera do të kenë mundësi të përfitojnë më shumë ka i. Unë t'i dëfshiraj edhe 100 vjetë, qatë sa ty t'i do shpirti, me shpresë edhe me dëshirë që kemi me u taku pakës më shpesh, me që tash më je i lirë. E ndoshta mundemi me realizu edhe ndonjë reportazh tek guri ju që e ke në Preval. Profa e di për çfarë po flas. Urime ditëlindje mbavi. E di që 65 është një numër simbolik, po në fakt e di po ashtu që të asnjëherë s'kemi u pensionu, kështu që kjo është vetëm një nga ditëlindjet e radhës. Urime babi ditëlindja. Ti dëshiroj gjithat mirat e botës, paq shëndet, mbarësi dhe gjithë familjen dhe njerëzit e tu të dashur pranë. Uroj që të kemi edhe për shumë gjatë, sepse po aq që i rëndësishëm dhe i nevojshëm për familje, po aq që i edhe për këtë vend, për këtë popull, për cilin gjithë jetën tënde ke dhënë shumë, ke bërë shumë dhe vazhdon të bësh të njëjtën. Të dua shumë dhe të paqim gjithmonë. Zotit bekoft. Prandaj babi, edhe pse më ka marrë malli shumë dhe për fat keq nuk do të jem aty që ta festoj ditëlindjen tënde me juve, unë uroj nga thellësia e zemrës që gjithmonë ta kesh shëndetin e mirë dhe të jesh praneve edhe për shumë e shumë kohë, sepse ne gjithmonë do të kemi nevojë për ty. E në fakt, edhe bota ka nevojë për më shumë njerëz si ti. Urime edhe 100. Çadrın